Eu já estrei para o chitão. Nima. Flei, mare. Eu ia para flei, pô. Capuche. Basta para me remexe. Ei, meu Deus, para encontrar uma jungle em hospital, mare. Como é que tu... Como é que tu não fez para ali? Dá para me remexe capuche. Ah, mandou me esbocorou. Zemrën, më në më boj bunkër për mrena, se nuk është punë për ty që është më dëgë. Allahën t'ka kriju që është të që është je, e ti jesho e zbukuro vepra tua me zemrën tonë të pastër. A hëmë rrë njërë ka përqinë. Kështë përbës gjithë me bëba jatë senët. A nëni, hapro në gjithë vetë. E unë po flej, e ti... Qka dush bën? Po flej pak... Veç... Therëm tani se... Për së firëm të të më që. Të të me të i bën ty pa njatë se... Për bën pyqe pa lindhe. Flej. Flenti. Në rejës në amë dhe përkë. Në i gëllë i finë e reqëke. Uj, i jafë që farë uj. Saka. Edhe të vëtën. Që më e paske hongër të vëtën. Venë më mlo të mu përshkën flenë atje. Ase... Që librat? Librat... Shkojnë... Me këto. Edhe mësaj në i sen, edhe dhe në sëfërën të shka dhët. Me pini të shka. Pre të shka. Lënë ti që të mëre. Rëfime për të dërguarit e Allahot. Preja degët dheri të Isai, pashja qartë mbi ta. Pasha zotin, qërë që pëtë thamë nëjim. Qëtë liber do të më falë? Jo, përbërës, asë një liber së të fali, që të ndije. Ja, mësë të për më shëgarë shumë. Edhe, hajtë se, dhe në nxarje të platën e, mësëm për nga dhe në sëfjë. Ja, jemi ma falë edhe mija. Qonë mos lej edhe, se, bashkë pas në pas në vojë, me di do historina të pejgamberve. Se të edhe në gjarjet mu më pëlqin e di ko që shumë alhamdulillah po du argumentet po du me dit ma të sakta e kjo këka liber e mija mërë hajtë se përmë i qatje a i gërdoj këto? Kus da më mlora hatë, më flejtë. Dhe me që ke liber, përbohet e jemja fëna, sigurët. Jo, s'ta fali bëtës, nuk ta fali liber, s'hemre njeri. S'kam zëmë të më ledzohet që ku e ki,
A më ta falë, asë më ngushta. Asë një libër s'ta falë. E u po i zanë shumë në njemi. Mi a bo një plan kështë po i vënohë na, e thëni për mu pajtu, me ma falë libërën. E, qërë e nejmë, me të kanëzohë drejtë, ani, s'ka nga ajle pa, du me jesë të shpija se, balë këmë nejtë. S'pa njëhë na mirë. Po ngushtohë na. E këmë nejtë shumë. Jo, bre, jo, të shpija mëse përmenë të shpijë, deri për Bajram, ti që të jemë mëse përmenë të shpijë. Që ku kise me, mërë qka dush, ti, si në shpitonë, edhe ashtu për mërë qka për dëmë për vetë. Hisë është problem. Po, sheshe, po, pa një zdojnë, unë e përmarë këto gjithë qka. A, ja, ja, unë e u i vënova. Jam e dënu. Jo, bre, nuk thash ashtu. Nuk thash ashtu, mësë shqecë, mësë mërë ti negativ. Hej. Po pas, a për një me e kia? Ja, se. Po marsha unë e këtu pali, a një unë e si të bonhet sa vakis me, kam e jetë hens në kvajtojna. Në të pas më falë, bëma Allah, se më falë, se dulë që e fjallë, që me botësh? Se pota me qëllim të keqë. Asë se kam me qëllim të keqë, të edhe. Edhe së ruhë në bre me fjallë, në fjallë me ty. Asë ti mu së ruhë me mu, a jem dosta, a jem dërsha mirë. E, qëre, ndash mu pajtu, kime më gundi qka. Qysh? Nga kështë, që danën ty me të pajtu, kime ma falë, që t'liber. u bo pro, po ta fali libren. Apo ma fala, më gujtë nukon. E, lera të rritë, zga të dojnë se, e, mirë, faliminirë se, pa ta shë, libra u boj e mja, që që mërë, elhamdulillah. E që dojnë, po ta dojnë, bjesën që, kam i ledzu. E dhe, isha Allah përfitaj për kësa libë dhe diturit hajrit. E dhe menet, këmene dhe e re, mas bëhet dhe i për Bajram. Së u knaqëm këtu bashkë.